se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Don John dhe Butrin Timeri ishin temë medias rrëz në ditët e fundit. Dyshja u përfolën për prishje të raporteve dhe gjithçka nisi nga mungesa e repirit në ditëlindjen e Butrintit. Më pas larguan njëri tjetrin nga rrjetet sociale duke shtuar dyshimet se gjërat mes tyre ishin serioze. Don John dhe Butrinti u shfaqën së fundmi në pej duke hedhur poshtë lajmet dhe duke thënë se çdo gjë ishte loj. Me Butrintin si në prishkur, e kena bo veç për popullatën me pa çka po mendojnë. Tha mes të tjera është artisti i Drenicas, teksa prezentoi Butrintin në skin duke e përqafuar i quajtur vëllain e madh. Ndërkohë, Butrinti gjithashtu shpërndau një fotografi të tij me Don Johnin dhe menaxherin e tyre të përbashkët, duke shkruar në mbishkrimin e saj fjala e fundit e muzikës: "Të pandashëm, 3 në 1."